Shkupi dhe Athina në pritje të telefonatës mes kryeministrave Zoran Zaev e Aleksis Tsipras për çështjen e emrit, ashtu siç ishte paralajmëruar, pritet që gjatë ditës Zaev e Tsipras përfundimisht të vendosin për çështjet më të vështira rreth problemit shumëvjeçar. Ndërkohë presidenti Gjorgji Ivanov kërkon nga Zaev t'ia dorëzojë draft marrëveshjen dhe përsëritë se e kundërshton cilëndo zgjidhje që përfshin Erga Omnes. Në mungesë të dokumenteve kyçe, por me qëllim të sigurimit të konsensusit të gjerë për çështjen e emrit, presidenti i Republikës së Maqedonisë Gjorgji Ivanov e inkurajon kryetarin e qeverisë së Republikës së Maqedonisë Zoran Zaev t'ia dorëzojë propozimin për uthëheqjen e negociatave me bazë kushtetuese, draftin marrëveshjes si dhe qëndrimet e delegacionit në uthëheqjen e negociatave, deklaroi presidenti Gjorgji Ivanov. Nga ana tjetër, zëdhënësi i qeverisë greke Tsanakopoulos theksoi se është koha të merren vendimet përfundimtare politike. Ai siguroi se nuk do të ketë marrëveshje pa Erga Omnes dhe ndryshimet kushtetuese. Duhet të sillen vendimet përfundimtare politike, sepse nuk bëhet fjalë për marrëveshje të thjeshtë, por marrëveshje me shumë çështje teknike, juridike dhe politike, të cilat secila palë duhet i shqyrtojë mirë dhe me vëmendje. Në këtë moment nuk ekziston marrëveshje. Kur të ketë marrëveshje, do t'a publikojmë, do t'i informojmë liderët politik dhe popullin grek, deklaroi Dimitris Tsanakopoulos, zëdhënësi i qeverisë së Greqisë. Kreu i kuvendit grek Nikos Vucis tha se është pozitive që palët janë afruar drejt zgjidhjes së përhershme. Gjithsesi theksoi se marrëveshja eventuale do të ratifikohet në kuvendin grek pasi pala tjetër t'i përmbush të gjitha detyrimet. Ndërkohë Shtetet e Bashkuara të Amerikës inkurajojnë palët të gjejnë zgjidhje. Nga Departamenti Amerikan i Shtetit për Zërin e Amerikës në gjuhën maqedonase kanë thënë se shpresojnë që liderët e Maqedonisë dhe Greqisë të gjenë zgjidhje të përbashkët të pranueshme për problemin rreth emrit, që do të jetë në interes të integrimit euroatlantik, prosperitetit ekonomik, paqes dhe stabilitetit në rajon, thuhet në kumtes. Jo zyrtarisht, palët kanë afruar qëndrimet për propozimin Maqedonia Veriore, dhe nëse telefonata mes kryeministrave është e suksesshme, marrëveshja do të nënshkruhet në presë ditëve në vijim ose ka mesi muajt, por gjithsesi para samitit të Bashkimit Evropian më 28 dhe 29 qershor.